Pavarësisht gjuhës së drunjtë të Ilir Metës, që koha i ka perfekcionuar aftësinë për të folur dhe për të mos thënë asgjë thelbësore, i cili u shpreh një ditë më parë se ishte interesuar që të dilte me siglën e tij në zgjedhje, është e qartë se takimi me Flamurnokun u realizua vetëm formalisht për të certifikuar dhe për të testuar në publik atë që kishin vendosur së bashku me Sali Berishën. Siç doli në media, do të jenë plot 10 deputet në listën e përbashkët të Partisë Demokratike, listë sigurt në të cilën do të kandidojë edhe vetë kryetari i Partisë së Lirisë. Është e kuptueshme se në kushtet ku ndodhen Berisha dhe Meta, një front i përbashkët anti-SPAK, ku ti strehoj të dy nga votat e demokratëve dhe njerëzve që kanë besuar te PD-ja, është e vetmja rrugë e tyre. Sigurisht nëse SPAK dhe GKKO do t'u jap kohën e mjaftueshme për të qenë në kushtet e kandidimit. Të gjithë dinë se Ilir Meta sot është pa parti, pa elektorat dhe pa mbështetës. Mirë po, Berishës si duhet për t'i kthyer qokat e kësaj periudhe, si ajo e zgjedhjeve të pjesshme lokale të 6 marsit, kur Meta ishte president, ashtu si kurse i duhet për shkak se i lidhi një itifat dhe histori dikur politike dhe sot penale. Gjysma e akt akuzës së Dash ndaj Berishës si minuesi demokracisë dhe shantazhues i sistemit të drejtësisë lidhet me Ilir Metën. Ndaj duket sikur ky fundit pasi i shkroi fatin penal, tani po i rrëmben edhe një të tretën e grupit të ardhshëm parlamentar. Për ata që kanë shpresuar për një PD më të hapur, më demokratike dhe më të fortë, që kanë shpresuar te gara dhe te primaret, kanë mundësinë radhës për të kuptuar se e gjitha ka qenë një tallje dhe një nevojë për të kaluar lumin. Rasti i fundit me 10 deputetët e Ilir Metës në listën e sigurt të PD-s është vërtetimi i asaj shprehjes së urtë popullore se çfarë ndodh pasi kalon lumin.